Sara Hoxha në shtrat jo me ledri vullëm, por me dikë tjetër. Fajtore është Olta Gixhari. Sara Hoxha tashmë flitet kudo ku është ledri është edhe ajo. Por me sa duket, vendin e ledrit në shtrat e ka zënë dikush tjetër. Është pikërisht ai që ka trazuar ujrat kudo ku ka shkelur. Bëhet fjalë për Olta Gixharin. Sara ka publikuar një foto nga shtrati ku ndodhet shtrirë me Olta Gixharin. Nuk dihet çfarë i ka bashkuar këto të dyja. Mendohet se filmi që ato do të realizojnë së bashku.